Qeveria e re kalon javën tjetër në kuvend, Rama mbledh grupin e PS-s dhe i bën apel forcave të tjera të votojnë Gramoz Ruçin. PD diskuton pasdite qëndrimin e seancë. Ambasadori Lut deklaron se gasjellsi Joniano Adriatik çliron Europën nga varësia e gazit rus, projekti strategjik me rëndësi për Shqipërinë. Presidenti grek Prokopis Pavlopoulos akuzon Tiranën zyrtare se po shkel të drejtat e minoritetit në Imar. Athina vën pikpyetje mbështetjen për integrimin. Gjykata liron vajzat e arrestuara për prostitucion online. Avokatët thonë se kodi penal nuk e ka një akuzë të tillë, por policia vijon arrestimet për këtë vepër. Të nderuar zonja dhe zotrin, përshëndetje, mirë se erdhët në edicionin informativ të orës 15 këtu në Vizion Plus. Kryeministri u ka bërë apel demokratëve të mos e refuzojnë kandidaturën e Gramoz Ruçit për krye parlamentar. Në mbledhjen e parë të grupit, Edi Rama është shprehur se në fillim të javës, kabineti i ri dhe programi i qeverisës do të paraqiten në kuvend. Ai ka kërkuar angazhim maksimal nga deputetët jo vetëm në parlament, por edhe në terren në takimet me qytetarët. Në mbledhjen e parë të grupit parlamentar socialist të dalë nga zgjedhjet e 25 qershorit, kryeministri Edi Rama ritheksoi kandidaturën e Gramoz Ruçit si kryetar të kuvendit. Edhe pse Partia Socialiste i ka votat e nevojshme për ta zgjedhur e vetme, Rama u bëri apel edhe kundërshtarëve demokrat ta mbështesin këtë kandidaturë. Nëse nuk e votojnë Gramozin nesër, gabojnë një herë, sepse refuzojnë deputetin me eksperiencën më të gjatë parlamentare, por duke shënjestruar me topat e politikës baltës gabojnë 100 herë, sepse refuzojnë kuptojnë që Shqipërisë as nuk i duhet dhe shqiptarët e shpërfillin lojen me topa balte mes politikanëve, sepse duan shtetin, duan punën dhe mirëqenien e tyre. Ndërkohë që Rama bëri me dije se në fillim të javës së ardhshme, kuvendi do të mbledhet sërish për të votuar kabinetin e ri qeveritar. Fillim javën e ardhshme do të paraqesim në kuvend qeverinë e re dhe programin e saj dhe më pas do të zgjedhim edhe ekipin drejtues të këtij grupi parlamentar, si dhe kryetarët e komisioneve parlamentare. Ndërkohë së bashku me kryetarin e ri të grupit, si dhe me kryetarin e Asamblesë Kombëtare, kemi hartuar tekstin që do të nënshkruhet pas zgjedhjes së drejtuesve të grupit e të komisioneve parlamentare në prani të gjithë grupit parlamentar nga përfaqësuesit e grupit, antarët e qeverisë dhe kryetari i Asamblesë Kombëtare në emër të partisë. Kryetari Rama ka kërkuar korrektësi maksimale nga deputetët, si në parlament, por edhe në terren, në takimet me zgjedhësit. Sipas tij, disiplina e grupit dhe qeverisë janë faktor kyç në këtë legjislaturë, ashtu si edhe shprehje domosdoshmërisë së vullnetit për ndërtimin e bashkëqeverisjes me qytetarët. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha mbledh në orën 18 grupin parlamentar. Kjo mbledhje parë e deputetëve demokratë do të përcaktojë kryesinë e grupit dhe kryetarit e komisioneve parlamentare që i takojnë opozitës, Komisioni i Integrimit, i Medias dhe i Shëndetësisë. Ende nuk dihet nëse Komisionin e Integrimit do ta drejtojë PD apo LSI, pasi edhe kjo e fundit ka shfaqur interes për të marrë drejtimin. Mbledhja e grupit do të diskutojë edhe reagimin e PD-s ndaj zgjedhjes së Gramoz Ruçit në krye të kuvendit dhe nuk përjashtohet mundësia që të mos marrë pjesë në votim. Gjithsesi, e vetmja protestë kundër Ruçit do të jetë ajo e ish të përndjekurve politik. Deputetët e dalë nga zgjedhjet e 25 qershorit do të betohen në seancën plenare që mblidhet këtë të shtunë. Në fillim do të bëhet verifikimi mandateve dhe pas betimit, pritet edhe zgjedhja e Gramoz Ruçit si kryetari i ri i parlamentit. Të shtunën në orën 10, socialisti Besnik Bari do të çojë legjislaturën e 9 të kuvendit. Seanca ka karakter ceremoniale, i vetmi vendim është ngritja e komisionit për verifikimin e mandateve. Deri në orën 18, komisioni do të verifikojë nëse mandatet e 140 deputetëve janë në përputhje me kushtetutën apo jo. E pas kësaj, do të mblidhet sërish seanca
në mënyrë që deputetët të bëjnë betimin. Në seancën e pasdites do zgjidhet kryetari i parlamentit edhe Gramozruçi. Sipas rregullores së kuvendit, zgjedhja e kryeparlamentarit bëhet pa debat, kështu që e vetmja rrugë që opozita të shfaq kritikat e saj ndaj figurës së Ruçit është me vot. Po ditën e shtunë pritet që presidenti Ilir Meta të mandatojë Edi Ramën si kryeministër të shqiptarëve, por seanca për miratimin e programit dhe të qeverisë do të nisë të hënën në orën 10. Gasjellsi Joniano Adriatik që lidh vendin tonë me Kroacinë çliron Europën nga varësia e gazit rus. Ambasadori amerikan Donald Lu e vlerësoi korridorin jugor energjetik si strategjik dhe me rëndësi të veçantë për Shqipërinë. Kjo vepër pritet të sjellë edhe ulje të çmimit të energjisë dhe zhvillim ekonomik. Zgjatimi i gasjellsit TAP drejt malit të Zi, Bosnia e Hercegovinës si dhe Kroacisë vlerësohet si një projekt me rëndësi jo vetëm për Ballkanin, por edhe për Europën në tërësi, pasi do të çlirojë këtë të fundit nga varësia e gazit rus. Ambasadori amerikan në Tiranë Donald Lu e vlerëson gasjellsin Joniano Adriatik si etik edhe për Shqipërinë. Ne luftojmë për korridorin jugor sepse ai do të ndihmojë në sigurinë rajonale, bashkëpunimin dhe rritjen ekonomike, por mbi të gjitha do të çlirojë Europën nga varësia e tepërt ndaj gazit rus dhe gasjellsit rus. Ndërsa hyj në çerekshekullin e dytë të punës sime për sigurimin e energjisë në Europë, jam i nderuar të shërbej në një vend që luan një rol kaq kryesor në realizimin e ëndrrës së gasjellsit të korridorit jugor, i cili përfshin gasjellsin TAP dhe jemi shumë pranë përmbushjes së kësaj ëndre. Për ambasadorin, gasifikimi i Shqipërisë do të ulë dhe koston e energjisë elektrike që paguajnë shqiptarët. Së bashku me interkoneksionin e propozuar nga Greqi e Bullgari, gasjellsi Joniano Adriatik do të rrisë furnizimin me energji për Shqipërinë, Malin e Zi, Bosnjë e Hercegovinën dhe Kroacinë, por do të shërbejë si mbrojtje kundër ndasive për gazin dhe rritjen e çmimit të energjisë. Shqipëria shpenzoi më shumë se $80 milion për importin e energjisë këtë verë. Mbështetje të plotë të këtij projekti, i cili mblodhi në Tiranë përfaqësues të 4 shteteve, i ka dhënë edhe ambasadori i ABE-s, Romana Vlautin. Bashkimi Evropian është muskuli brapa këtij projekti. Ne në BE jemi të kënaqur që shikojmë ecurinë që është diskutuar dhe po diskutohet për projektet e gazit. Ecuria për sa i përket gasjellsit TAP dhe Jonian është një nga 10 prioritetet e komisionerit Juncker. Shqipëria është përfituese e madhe këtij projekti pasi do të bëjë të mundur gasifikimin e veriut të vendit duke nisur nga Durrësi, Lezhë dhe Shkodra. Aktualisht projekti i JAP ka hasur në bariera serioze teknike. Një nga barierat është kriteri i cili kërkon përkrajën e projektit nga jo më pak se 2 vende të Bashkimit Evropian. Dhe ky kriter është ai që pengon JAP për futjen në listën e projekteve të interesit të përbashkët. Për këtë arsye, ne kemi nevojë të kapërcejmë të ngërsh teknik, i cili do të ketë pasoja regresive. Projekti Joniano Adriatik, që do të shtrihet në 4 shtete, Kroaci, Bosnjë Hercegovinë, Malëzi dhe Shqipëri, do të bëjë të mundur që vendi ynë të mos të ndërtojë një rrjet të dedikuar të transmetimit për zonën e veriut. Ky gasjellës ka një gjatësi prej 516 kilometrash dhe një kosto ndërtimi prej 630 milion eurosh. Ai mund të përdorë gazin e TAP-it për ta shpërndarë deri në Kroaci ose Anasjeltas. Presidenti grek Prokopis Pavlopoulos ka denoncuar sërish shkeljet që sipas tij po i bëhen të drejtave të minoritetit grek në Himar. Në darkën zyrtare përndër të vizitës së presidentit francez Macron, ai tha se Greqia nuk mund të favorizojë perspektivën europiane të një shteti që kryen shkelje të tilla. Athina zyrtare vijon pretendimet për shkeljen e të drejtave të minoritetit grek në Shqipëri, duke përmendur specifikisht problemet e pronësisë në Himar. Deklarata e radhës erdhi nga presidenti Prokopis Pavlopoulos, gjatë një darke zyrtare përnder të presidentit Macron që vizitoi kryeqytetin grek. Ακριβώς τον σεβασμό του ευρωπαϊκού κεκτημένου. Το ίδιο συμβαίνει και με τη γειτονική Αλβανία. Kjo po ndodh edhe me Shqipërinë fqinje. Edhe ajo duhet të gjejë vendin e saj në Bashkimin Evropian, por me respekt të plotë tek të drejtat europiane. Dhe një prej shtyllave të drejtave europiane janë të drejtat themelore të njeriut. Ku shikojmë shkelje të tilla të drejtave themelore, siç është për shembull e drejta e pronësisë, si është e mundur që Greqia të favorizojë një perspektivë të tillë europiane, të një shteti që shkel të drejtat europiane? Grekët nuk lëshojnë peas për Maqedoninë, vend me të cilin kanë ende të pambyllur konfliktin për emrin. Ένα άλλο παράδειγμα αφορά
άλλο ένα γειτονικό κράτος, την πρώην Ιουγκοσλαβική Δημοκρατία της Μακεδονίας. Në lidhje me vendin fqinj, ish Republikën Jugoslave të Maqedonisë, po ndjekim perspektivën e tyre europiane. Nuk po flasim vetëm për respektimin e historisë, por kur një vend përdor një emër vë në dyshim kufit ekzistues të vendit antar të Bashkimit Evropian. Kështu nuk mund të ketë perspektivë europiane, pasi nuk respektohet e drejta europiane. Marrëdhëniet e Greqisë me fshinjët e saj verior u diskutuan gjatë darkës ku mori pjesë edhe presidenti francez Emmanuel Macron, i cili më herët ishte takuar edhe me kryeministin Tsipras. 6 vajzat e ndaluara 2 ditë më parë në akuzën e prostitucionit online janë lënë të lira nga gjykata, ndërsa administratorja e qendrës ku punonin vajzat tha në seancë se nuk e dinte që ky aktivitet ishte i paligjshëm. Gjykata e krimeve të rënda caktoi masën e sigurisë arrest në shtëpi për administratorin e ambientit ku 6 vajza, mes tyre edhe një e mitur, ushtronin prostitucion online. Trupi gjykues i la në detyrim paraqitje vajzat e ndaluara 2 ditë më parë, ndërsa vendosi masë më të lehtë ndaj administratores Dafina Tresa, pasi ajo është nënë e një fëmije të mitur. Tresa tha para gjykatës se vajzat çdo gjë e bënin me dëshirën e tyre. Ajo shtoi se nuk e dinte që ky ishte aktiviteti ndaluar që dënohej nga ligji, por prokuroria ka ngritur akuzën për përshtatje ambientesh për shfrytëzim prostitucioni e rekrutim vajzash për prostitucion. 2 ditë më parë, policia e Tiranës finalizoi operacionin e koduar Chatline 3. Sipas bluve, ambienti i marrë me qera në bulevardin Bajram Curri ishte përshtatur për komunikimet virtuale. Nga hetimet ka rezultuar se klientë të faqes janë kryesisht persona me shtetësi huaj, ndërsa përfitimet e vajzave varionin nga 300 deri në 1000 euro në muaj. Kodi penal nuk ka asnjë fjalë për prostitucionin online. Kjo mungesë sipas avokatëve penalist ka sjellë rrëzimin e kësaj akuze në gjykat. Por policia vijon arrestimet e vajzave me argumentin se kodi mund të interpretohet edhe pse është i mangët. Ndonse në kodin penal nuk ka një përcaktim të qartë për prostitucionin online, deri më tani policia numëron 3 operacione ku në total janë prangosur 16 vajza. Në të gjitha rastet, akuzat janë ato të shfrytëzimit të prostitucionit, mbajtjes së ambienteve për këtë lloj veprimtarie dhe prostitucion, përkatësisht në enet 113, 114 dhe 115 të kodit penal. Në këtë pikë juristët shprehen se, duke mos pasur një kuadër ligjor të përcaktuar për krimet online, atëherë akuza nuk mund të ngrihet në gjykat. Kodi penal shqiptar nuk i njeh figura krimi ose vepra penale të tilla që ka të bëjë me chat online për marrëdhënie seksuale online. Nuk është as ushtrim prostitucioni, sepse mungon kryerja e marrëdhënieve ose midis një burri, grua ose midis 2 persona në të njëjtën gjini. Në rast se mungojnë këto element, atëherë nuk kemi vepra penale. Për ndryshe mendon kreu për sektorin e trafiqeve në policinë e Tiranës Skerdi Kasimati. Sipas tij, veprat penale për prostitucionin ndonse nuk janë të rregulluara qartë në kodin penal, kanë vend për interpretime. Ai tha për Vizion Plus se akuzat janë ngritur dhe pas konsultimeve me prokurorin, por duke parë dhe praktikën e vendeve të Bashkimit Evropian. Vepra penale e prostitucionit nuk është përshkruese se si funksionon prostitucioni në kodin penal të paktën. Në këtë rast, ne jemi referuar dhe ligjeve të vendeve të huaja, jemi referuar dhe vendimeve të gjykatave të vendeve të huaja, dhe duke qenë se prostitucion ka të bëjë dhe me marrjen ose dhënien e shpërblimit për përfitim seksual, kemi kategorizuar që kjo veprimtari është prostitucion. Në më të shumtën e rasteve të referuara në gjykat, vajzat janë lënë të lira ose detyrim paraqitje, si në operacionin e ngjashëm në Qershor, ku 9 vajzat të cilat ushtronin të njëjtin aktivitet u liruan nga gjykata, pasi nuk plotësohej akuza e prostitucionit, ku nevojitet takimi me klientët. Konflikt me armë në qytetin e Laçit, pronari një lokali plagoset rënd pas përplasjes me një grup të rinj. Autorët arrin t'i shpëtojnë policisë. Drejtuesit vendor të qarkut të Tiranës diskutojnë masat për nisjen e mësimit, lëvizja kufizuar për furgonët, jo më shitës ambulant në për shkolla. Pronari një lokali në Laç ka mbetur i plagosur rënd pas një konflikti me një grup të rinjsh. Rudolf Toma është qelluar me armë zjarri jashtë ambienteve të biznesit të tij, ndërsa autorët kanë mundur të largohen nga vendi i ngjarjes.
Të shtona me armëzjarri janë regjistruar në orët e vona të mbrëmjes së të njëjtës në një lokal në qendër të Laçit. 4 të rinj u konfliktuan me pronarin e një lokali i cili ka mbetur i plagosur. Sipas policisë, debati nisi në ambientet e brendshme të lokalit, edhe më pas një prej tyre nxori armën e qelloi mbi Rudolf Tomën. Ky i fundit për shkak të plagëve është dërguar menjëherë në spitalin e traumos në Tiranë, ku ndodhet në gjendje të rëndë për jetën. Ende nuk dihet nëse bëhet fjalë për një konflikt qasti apo të hershëm. Burimet e policisë bëjnë me dije se autorët kanë përfituar nga errësira, duke u larguar nga vendi i ngjarjes. Uniformat blu pasi kanë grumbulluar provat në vend ngjarje, si dhe kanë marrë dëshmitë e personave të rastësishëm në vendin e ngjarjes, kanë shpallur në kërkim autorët e krimit. Policia e Fierit arrestoi pas ditën e të njëjtës autorin e zjarrvënies në ullishtet e fshatit Rërës në Patos, ku u dogjën 30 hektar me shkure dhe ullishte. Në prangara Lefter Kalemi, 56 vjeç, banues në Patos. Sipas policisë, Kalemi i ka vënë zjarrin në ullishtet së tij për ta pastruar, por zjarri ka dalë jashtë kontrollit duke djegur tokat me ullishte të disa banorëve të tjerë të kësaj zone. Në fikjen e zjarrit u angazhuan 12 zjarfikës, grupet policisë dhe forcat e ushtrisë. Fikja e zjarrit në këtë zonë është bërë pas 6 orësh. Nisja e mësimit ditën e hënë pritet të sjellë një ditë ngarkuar për të gjithë. Ndaj drejtuesit vendor diskutuan masat për lehtësimin e qarkullimit. Furgonët do të lëvizin me orare të kufizuara, ndërsa në shkolla do të ndalohen shitësit ambulant. 3 ditë para fillimit të shkollës, prefekti i Tiranës mbledh pushtetin vendor dhe drejtoritë arsimore për masat që duhet merren për mbarvajtjen e procesit. Bashkia e Tiranës rikthen urdhrat e kryetarit Veliaj për ndalimin e qarkullimit të furgonëve të mallrave në orare të caktuara, si dhe rregullat për mjetet e transportit të nxënësve. Nga ora 7 deri në 9 të mëngjesit nuk mund të lëvizin mjetet e transportit të mallrave në brendësi të unazës së mesme dhe të vogël, si dhe në brendësi të unazës vogël nuk ka absolutisht asnjë qarkullim të këtyre mjeteve. Të gjithë mjetet e transportit të nxënësve duhet të jenë të pajisur me dokumentacione përkatës dhe mos i përdorin këto mjete në destinacione të tjera. Nga 11 shtatori, policët bashkiak do të jenë të pranishëm pranë shkollave për të kontrolluar respektimin e sinjalistikës për mësorët dhe veçanërisht nxënësit, si dhe për ndalimin e shitësve ambulant. Nënkryetari i bashkisë deklaron se ky vit e gjen Tiranën me infrastrukturë më të mirë arsimore. Kemi bërë ndërhyrje në 191 shkolla të zonave rurale dhe të qytetit, ku është përmirësuar mjaft ndjeshëm infrastruktura e këtyre shkollave. Kemi 3 shkolla të reja në drejtorin tonë, 3 shkolla të cilat po ashtu kanë mbushur kapacitetin e tyre, duke krijuar mundësinë që shkollat që janë rreth rrotull të lehtësohen për nga numri i nxënësve për klasë, po ashtu të ndikohen edhe në uljen e numrit të shkollave që kalojnë me një turn. Ndërsa vitin e ardhshëm Tirana synon të eliminojë mësimin me 2 turne, Bashkia e Kavajës ankohet se shkollat në njësinë e saj administrative janë në gjendje kritike. Kjo sidomos për disa problematike që ka të bëjnë me disa probleme urgjente në disa shkollat të zonave rurale, ritheksoj si në Luz, në Helmas, madje në Helmas kemi problem një shkollë pothuajse po shkatërrohet dhe është vend në dijeni pothuajse gjitha edhe organet e tjera të zbatuese. Realisht rrezikohet, pra në fshatin Shtator rrezikohet jeta e fëmijëve. Pas një periudhe të gjatë pushimesh, e ëna 11 shtatorit pritet të jetë një ditë e ngarkuar jo vetëm për institucionet arsimore, por dhe i qarkullimi në rrugë. Kryeqyteti ka trafikun më të madh veçanërisht në segmentet pranë shkollave. Ndërkohë hapja e segmentit të Unazës së Madhe nga Pallati me Shigjeta në drejtim të Kopshtit Botanik pritet të ndikojë në lehtësimin e trafikut. Për të dytën muaj radhazi inflacioni shënoi rënje, duke arritur në muaj ngushtë 1.6%, niveli më i ulët i 2017-s. Rënja e inflacionit ishte e paralajmëruar nga rritja e dobët e çmimeve të prodhimit dhe atyre të importit. Në një mas më të vogël, në këtë situatë ka dhënë efekte edhe forcimi i lekut në kursin e këmbimit ndaj euros. Një lek i fortë i bën më të lira importet dhe ul presionet për inflacionin. Banka e Shqipërisë shpreson se këtë vit inflacioni do të arrinte në 2.3% me bazë vjetore, por rënja me 2 muaj rresht e bën pesimiste këtë pritshmëri të Bankës Qendrore. Në çdo lagje të Tiranës do të ketë hapësira çlotëse për fëmijët dhe të moshuarit. Ky është premtimi i kryebashkiakut të Tiranës, Erion Veliaj, i cili thotë se është trefishuar numri i njerëzve që preferojnë ta kalojnë kohën e lirë në natyrë. Në nisjet e punimeve të një hapësire lojrash dhe shplotëse për fëmijët dhe të moshuarit në njësinë në 7 në kryeqytet, kryebashkiaku Erion Veliaj garantoi se bashkia do të vijojë investimet.
Në 2 vitet në vijim, ato do të shtrihen në nivel kapilar në çdo lagje, tha ai. Nëse ne nuk mendojmë për ekstremet e jetës, aty ku dikush ka nevojë për ndihmë, ka nevojë të asistohet, ka nevojë të ketë gjithë dorën e bashkisë dhe të shtetit, është shumë e vështirë që ne të kemi komunitetet që ndoshta. Ndaj dhe më vjen mirë që pasi kemi rregulluar vendet e qendrës Tiranës, si një familje e mirë që fillimisht rregullon dhomën e ndënjes, pastaj kemi filluar tani në nivel kapilar të gjitha lagjet dhe të gjitha komunitetet e vogla. Kreu i bashkisë tha se përmirësimi i infrastrukturës ka dhënë rezultate pozitive dhe numri i qytetarëve të cilët preferojnë ta kalojnë kohën e lirë në natyrë po rritet. Mezi pres që ne ta mbarojmë këtë përpara se të fillojë moti i ftohtë, që të kemi sa më shumë javë ku të gjithë banorët e zonës të shijojnë një ambient shlodhës, mu poshtë pallatit tyre dhe jo ta kërkojnë këtë vetëm në vendet qendrore të Tiranës. Fatmirësisht gjithmonë më shumë njerëz po dalin jashtë. Nga statistikat tona është trefishuar numri i njerëzve që kalojnë kohën e lirë në natyrë dhe një qytet që jetohet 24 orë është fakt një qytet ku ja vlen të jetohet. Projekti për ndërtimin e këndit të 23 të lojrave parashikon krijimin në një hapësirë të re të shlodhëse, shtimin e gjelbërimit, ndriçimit, vendosjen e stoleve, si dhe instalimin e moduleve të ndryshme lojrash, argëtimin e fëmijëve. Pas bllokimit të ngërçit politik në Kosovë dhe marrjes së mandatit nga presidenti Hashim Thaçi, Ramush Haradinaj bëri të ditur se seanca për prezantimin e kabinetit të ri qeveritar do të mbahet të shtunën. Kjo për shkak se subjektet politike në koalicion nuk i kanë ende emrat e ministrave. Haradinaj sqaroi për mediat se në seancën e prezantimit qeverisë do të bëhet i ditur edhe programi ekzekutivit për 4 vite të ardhshme. Ndërkohë, PDK zhvilloi një mbledhje ku diskutuan propozimet për ministra për 6 dikasteret që i takojnë kësaj force politike. Deri tani mësohet se drejtimi i Ministrisë së Punëve të Jashtme i është besuar kreut të AKR-s Behgjet Pacolli. Rikthehen sot në ekranin e Vizion Plus emisionet Kapital dhe Oktapod. Ambasadorja e BE-s Romana Vlaudin rrëfehet përballë gazetarit Aleksandr Furgji, ndërsa moderatori Turian Hyska premton mjaft surpriza në këtë sezon të ri. Mbrëmja e së premtes në Vizion Plus është ajo e ngjarjeve të javës, e personazheve që bëjnë jo vetëm jetën politike, por edhe atë të spektaklit. Emisionet që janë bërë burime lajmesh për mediat në Shqipëri, Kosovë e kudo ku flitet shqip, rinisin sërish rrugtimin në këtë sezon të ri në Vizion Plus. Me 2 alternativa krejtësisht të ndryshme, përmes Kapital dhe Oktapod, Vizion Plus ju sjell panoramën më të qartë të aktualitetit në Shqipëri. E ky rrugtim nis sot me një personazh jo pak ndikues në politikën shqiptare e në përpjekjet për integrimin e vendit. Kapitali këtë vit fillon me ambasadoren e Bashkimit Evropian në Tiranë, zonjën Vlaudin. Ka një arsye, besoj se është e përligjur sepse ky vit pritet të jetë vendimtar për marrëdhëniet e Shqipërisë me Bashkimin Evropian. Në Kapitale dhe këtë vit do të animohen debatet lidhura me ngjarjet më të rëndësishme të javës, e sidomos duke analizuar impaktet dhe domethënien e tyre në teatrin politik shqiptar. Prioriteti i Shqipërisë për këtë vit besohet se do të jetë reforma në drejtësi. Dhe ne në Kapital për këto tema do të vazhdojmë të flasim dhe si gjithmonë do të mundohemi të jemi të paanshëm, të pandikuar, të hapur, pa paragjykime, si për çështjet që trajtojmë ashtu dhe për të ftuarit që do të jenë në studion tonë. Betohem. Një hapësirë për politikën do të ketë edhe në Oktapodin e Turian Hyskës, që këtë sezon është rritur edhe më shumë dhe premton t'ju mbajë zgjuar pak më gjatë. Politika që pashpangshme vjen në Oktapod, po vjen në formën time. Nuk ka më 4-5 personazhe që flasin për politikë, nuk ka më analist, por sigurisht janë intervista teke, intervista me dinamikë që rrjedhimisht prodhojnë edhe lajm dhe në fakt jam shumë i lumtur që sa herë që del Oktapodit nesërmen ka gjithmonë një lajm. Për turin është e vështirë që sezonin e ri ta konceptoj parisi. E kjo duket në studion që transformohet çdo minutë. Keni bërë gjatë gjithë ditës, natën e kaluat me mua. Kemi menduar që të vim në një formë prapë ndryshe, të fusim një element ose 2 elementë të rinj. Llojet e intervistave do shtohen, do jenë 2 lloje të tjera. Implementimi i publikut, të njerëzve që na ndjekin nga ekrani do jetë më i madh, do fusim telefonata që nuk e kemi pasur. Të ftuarit do vinë në 2 kënde, edhe orari nuk fillojmë në 22:00, fillojmë 10, po fillojmë në 22:15 minuta për të ndëjtur sa më gjatë natën. Me shumë personazhe, me analiza, komente dhe ngjarje, kështu premton të vi Vizion Plus në shtëpitë tuaja çdo të premte deri pas mesnatë. Gjatë ditës natën e kaluat me mua.
Kjo fundjavë ka si kryefjalë artin vizual, ekspozita më e re e hapur në kryeqytet është ajo me grafikat Bardhe Zi e Kristi Babës në Muzeun Histori Kombëtar. Në të njëjtat ambiente, publiku mund të ndjekë edhe 65 veprat e autorit Gjergj Meta, ndërsa Galeria Kombëtare kushton vëmendje të veçantë peizazheve dhe portreteve të Qamil Grezdës si një rekujem për artistin në 100-vjetorin e lindjes së tij. Në Galerinë e Arteve ekspozohen edhe sendet personale të piktorit. Qeveria e re kalon javën tjetër në kuvend, Rama mbledh grupin e PS-s dhe i bën apel forcave të tjera të votojnë Gramozruçin. PD diskuton pasdite qëndrimin në seancë. Ambasadori Lut deklaron se gasjellsi joniano Adriatik shliron Europën nga varësia e gazit rus, projekti strategjik me rëndësi për Shqipërinë. Presidenti grek Prokopis Pavlopoulos akuzon Tiranën zyrtare se po shkel të drejtat e minoritetit në Imar. Athina bën pikpyetje mbështetjen për integrimin. Gjykata liron vajzat e arrestuara për prostitucion online. Avokatët thonë se kodi penal nuk e ka një akuzë të tillë, por policia vijon arrestimet për këtë vepër. Shikues nderuar, ishte gjithçka për këtë edicion informativ. Për më shumë informacione, në çdo kohë mund të klikoni në adresën tonë të internetit vizion+.tv, si dhe në rrjetin social Facebook. Bashkë kemi përfunduar tu, mirupafsh.